Mbrëmjen e kaluar, një grup punonjës së ndërmarrjes bashkiake kanë punuar deri vonë për rikonstruksionin e sinjalistikës horizontale rrugore në kryqëzim të rrugës përballë mauzolumit të dëshmorëve. Kjo rrugë është një nyje e rëndësishme qarkullimi rrugor, shpesh e mingarkuar. Me rifreskimin mjaft cilësor që është të bërë sinjalistikës, është ndihmuar në këtë rast shumë qarkullimi në këtë nyje, si për këmbësorët ashtu edhe për drejtuesit e mjeteve. Kryetaria e bashkisë Emiliana Sako, nëpërmjet një njoftimi në rrjetet sociale, ka bërë me dije se janë të gjitha rrugët qendrore të qytetit ku po kryhet ky rifreskim. Por rinovojmë sinjalistikën vertikale dhe horizontale në rrugët e qytetit, theksohet, për të garantuar më shumë siguri për këmbësorët dhe drejtuesit e mjeteve, si një qarkullim më të rregullt e më të sigurt për të gjithë. Sinjalistika në një qytet turistik si qyteti i Durrësit është domosdoshmëri. Megjithëse ka kaluar tashmë mesi i sezonit turistik, pra është pak si vonë, përsëri kjo punë mbetet për t'u falendëruar nga qytetarët.